ju çfarë do të bëni flas si redaksi me të tjera akuza që sepse sapo thej që na kanë ardhur edhe nga qytetarë të tjerë veçanërisht për këtë mjek apo jo? Çfarë do të bëni me këto raportime sepse në një farë mënyrë mund të shtohen hetimit, besoj avokati bie dakord. Mund të ketë raste të tjera që duhen hetuar. Përderisa janë bërë disa raportime, ne po presim që fillimisht të shohim se sa janë të sakta ato raportime, për shkak se mund të ketë qytetarë që nuk është se thonë të vërtetën vetëm me ndonjë qëllim caktuar, edhe do ta shohim si redaksi se si do të vendosim. Normalisht ato do të vijnë në përdorim që të hetimit të rastit, sepse kuptohet rasti është i ndjeshëm edhe lidhet me të njëjtin person, por edhe nëse ndodhet tek personat e tjerë. Në fakt, nuk e di, mjekët besoj do të mund të thoni këtë, por nëse bujari ka këtë informacion ose Altiana, këto seanca, kur bëjt fjalë veçanërisht për fëmi kaq të vegjël, duhet të kryen pa tjetër pa praninë e prindit? Nuk e di nëse e keni si informacion. Dhe shtë të lidhem nëse mundem kolegë, për shkak se kam një informacion prej familjarëve, ata më kanë tregu që asnjë seancë nëna e vajzës nuk është leju tjetë brenda aty. Po pse, dhe bëthë duhet të kuptoj. Nuk është lejuar në këtë rast nga ky mjek, apo kështu funksionon si një lloj protokolli? Le të themi, kur bëhen këto lloj seancash, mjekët në përgjithësi kërkojnë që prindrit mos jenë të pranishëm, se janë dy gjëra të ndryshme. Sipas familjarëve tyre, edhe kur nëna ka kërkuar që të jetë aty, punojësit e tjerë, ato që kanë qenë në atë klinikë, i kanë thënë se është koha që të shkoni, tash po vjen doktori dhe do të vazhdoj seancën i vetëm me vajzën.